Mirëmbrëma ma të dashur miq, motra dhe vëllezër. Ky është komunikimi im i fundit ekskluzivisht për luftën që zhvilluam bashkërisht deri këtu, me atë që botërisht u quajt armiku i padukshëm, virusi COVID-19. Por ju lutem dëgjojeni mirë, ai as ka ikur e as është mundur përfundimisht. Numrat në Tiranë, siç po i ndiqni ditët e fundit, nuk po flasin mirë. Shfaqjet politike me turma rrugëve të vendit, pa asnjë lloj mase mbrojtëse, po përkundrazi, me një karshillëk që flet në rastin më të mirë për papërgjegjshmëri dhe në rastin më të keq për dritëshkurtësi, po vazhdojnë edhe përtej të tretave të karakatinës të Teatrit Kombëtar. Sa për të mbledhur firma vetë diskredituese për pseudo-aktorë teatri, që janë thjesht marioneta politike në funksion të një lëvizje, parti e tre, dhe sa për të luajtur teatrin e halliqarjeve të bizneseve, që me demek s'pas kanë marë asnjë kacide nga qeveria, po luhet në fakt me zjarrin dhe me shëndetin e popullit. Bëni kujdes o njerëz, kujdes, kujdes, kujdes. Se s'ju vjen asnjë keqje nga meraku dhe nga kujdesi im në qoftë edhe i tepruar, pasojat e asaj që hoqëm deri këtu do t'i kalojmë edhe nervozizmat për shtrëngesat e mbetura akoma tek tuk do t'i harroni, po me shëndetin dhe me jetën tuaj dhe familjes nuk luhet e ka kush e ka si me fajin për masat shtrënguese. Ato ma lini mua, nuk ka problem. Shani e shfryni sa të doni, por rrezikun e infeksionit mos e përqeshni dhe as mos e neglizhoni, sepse është real dhe mund të bëhet vrastar. Unë lutem Zotin për ditë dhe uroj me gjithë zemër të mos turprohemi, pasi përballuam më të keqen dhe të mos ridetyrohemi larg qoftë të mbyllemi si rezultat i mos kokçarjes sa mendjeletësisë sa atyre që duke refuzuar ta pranojnë ekzistencën e rrezikut mund hapet si vaj në lakra në kushtet e hapjes përmes heqjes kufizime. Jam shumë merak dhe po jo përsëris. Kjo fazë ku kemi hyrë është shumë delikate pikërisht sepse mund të harrojmë që virusi as ka ikur, as është mundur përfundimisht. Sidoqoftë, dua t'ju falenderoj me mirënjohjen më të thellë për sjelljen e përgjegjshme si njerëz dhe si qytetar, në respekt dhe mirë kuptim të plot të masave ekstreme që u detyruan të marrin. Bashkërisht ja kemi dalë deri këtu faqe bardhë në një luftë ku gjërat mund të kishin shkuar për dreq nëse qeveria mund të kishte qenë në lartësinë e detyrës dhe populli shqiptar në lartësinë e kësaj sfide globale nervësh. Zërat e atyre që kanë sy po s'duan të shohin, kanë vesh po s'duan të dëgjojnë, kanë tru po s'duan të mendojnë, nuk munguan, por fatmirësisht, jo vetëm ishin shumë pak, por njëkohësisht për te i fjalëve të kota, dokrave të panumërta, thyrjeve, sharjeve, mallkimeve, nuk u kthyen në thyrje problematike të masave, përveç se në raste krejt pakta dhe sporadike. Kjo është java e fundit e masave të mbetura kufizuese të lëvizjes. Po ashtu, me përjashtim të aktiviteteve kulturore e sportive, ku ende do të mungojnë spektatorët, dasmave e funeraleve, ku ende s'do të mund të mblidhen qindra njerëz bashkë, transporti publik që do të rri mbyllur edhe për pak, dhe plazheve ku duhet dhe do të ketë një korniz rregullash sigurie, gjithçka tjetër do të jetë e hapur njësoj si parë. Ndërsa sjellja individuale e secilit e përsëris dhe e përsëris nuk duhet të jetë njësoj si parë, sepse pastaj një valë re infeksioni
ndoshta edhe më agresive se e mbarshmja, do t'i edhe pashmangshme dhe nuk do të vonoj. Tjetër gjë, nëse si shton, vala e re mund vi me të ftohtin dhe nuk do t'jetë rezultati papërgjegjshmërisë son. Atë se kemi ndorë dhe në ardh t'jeni të bindur do t'a përballojmë me patjetër. Nga ana jonë, qeveria, ne po vazhdojmë të përgatitemi për të fuqizuar sistemin dhe për të qenë gati në rast të një vale të re. Tani më edhe struktura e re spitalore pranë autostradës Tiranë-Durrës është rindërtuar me standarde të një spitali pritës për të mbështetur reanimacionin dhe përpajiset me të gjithë logistikën e nevojshme. Mjekët dhe infermierët, njerëzit tanë, na bën krenar, u treguan jo vetëm heronjë të vërtet, po edhe profesionist fantastik. Dhe dua t'ja u them, më falni, po jam i lumtur që me këtë rast u dhanë një përgjigje dërmuese të gjithë dhunuesve që prej 30 vjetësh u kanë nxirr jetën me sharje, me akuza, me thashetheme, me balë dhe deri dhe me grushta në spitalet ku ata kanë mbrojtur dhe shpëtuar qindra mira jetë njerëzish në këto 3 dekada të vështira. Mos e harroni, faltyre, Shqipëria dhe emri shqiptar fitoi një qytetari të re në Italinë fqinje. Dhe qindra mira bashkëdhetarët tanë që jetojnë, punojnë dhe studiojnë në vendin mik u ndjen si kur më parë. Krenar në sytë e fqinjve të tyre italian dhe kur më nuk dhe paragjykohen nga askush për shkak të emrit albaneze. Mirënjohje pa fund dhe pa diskutim edhe një borx i kësaj shumicë qeverisë ndaj mjekëve dhe infermierëve. Do të bëjmë çmos ta përmbushim sa më mirë më tutje, edhe pse nuk e shlyejmë dot asesi detyrimin njerëzor e qytetar për çka ata bën heroikisht në këtë kohë të mallkuar për shëndetin e njerëzve të këtij vendi. Më vjen mirë leti dhe përpjet kushto të kundërtën, më vjen aq mirë sa s'ka që kjo kohë që tronditi botën dhe ky armik që si askush në historinë e njerëzimit i mbylli brenda tër popujt e botës dhe i vuri drynin pjesës më të madhe të ekonomisë planetare, nuk na gjeti me spitale dhe qoftë largta të vetëm pak viteve më parë, me pavionet pa ilaçe, pa instrumenta mjekësorë, pa aparatura funksionale, pa sisteme ngroje e deri pa çarçaf e batanie të mjaftueshme, dhe të themi deri në fund, pa një banjo të vetme, pa rrjedhje urash të bardha, të zeza dhe të verdha njëkohësisht. Nuk na gjeti as pa mjete speciale mbrojtëse të heronjve të vijës zjarrit dhe as pa respiratorët, aq të kërkuar botërisht dhe aq të nevojshëm për të gjithë pacientët në stadin e fundit të betejës me smundjen vdekjeprurëse. Llafet e tepërta, akuzat e sajuara për lojën e ulët të traditës mizerabël të jetës politike të këtij vendi, avazin e përsëritur dhe gazrat e radhës fodullëkut pseudo-opozitar i mori era, njësoj si tymrat e makinave dhe ndotin e arit që i pastroi karantina. Ajo që mbetet sot e shënuar në historinë e përbashkët të kësaj kohe, fatkeqësie të jashtëzakonshme natyrore për njerëzimin, është rezultati, është bilanci, është arritja jonë të jetë pozitive në një betejë për jetë vdekje, të cilën brutaliteti i të paditurve dhe broçkullat e të paduruarve as nuk e shbëjnë dot, as nuk e shvlerësojnë dot në gjykimin e popullit mençur dhe të kohës jo. Asgjë asnjëherë nuk është e përsosur asnjë qeveri dhe asnjë lider askund. Qysh se ka lindur shteti nuk kanë qenë as mund të jenë të pagabushëm dhe pa të mëdhatë tyre. S'kan shmangur dhe s'mund shmangin dot vendime
të diskutueshme apo të gabuara, e jo më pastaj kritika e madje dhe masakrime publike për qasjen ndaj një problemi, gjykimin mbi një çështje publike apo vendimet caktuara gjatë qeverisjes. Sidomos në kushte si këto kur koha nuk pret. Gjithë paprjashtim edhe ata më të lavdishmit në historinë e përbotshme të politikës, po të ngjalleshin edhe një herë dhe jo më të zakonshmit e kësaj bote si puna ime, po të ktheheshin mbrapsht, me siguri do të gjenin plot gjëra për të korrigjuar, ndryshuar apo për të mos përsëritur. Në këtë rast nuk e kam ende të plot analizën që si gjithmonë I bëj vetes dhe punës sime dhe ende nuk e kemi bërë as me skuadrën e qeverisë dhe të deputetëve tanë analizën e kësaj faze. Por nëse do të kthehesha mbrapsht, nuk do të përgjigjesha më. Plot komentatorëve fyes, brutal, kotën kotist, të faqes sime në Facebook. Unë nuk di ta bëj këtë punë kaq të rëndësishme për një vend dhe një popull tërë pa pasion, pa gjak, kur I thonë, pa luftë për bindjet e mia dhe për të vërtetat e mia. I mbroj bindjet e mia me forcë dhe të vërtetat e mia pa rezervë. Dhe kjo për shumë kënd, edhe për nga mënyra se si unë e bëj këtë mund duket arrogancë, mbase edhe është, nuk e di. Pa jo që unë di me siguri, duan apo s'duan, po duan le të hidhen për pjetë ata që bërtasin për të kundërtën, është se unë nuk vras, nuk vjedh, nuk shantazhoj, nuk shpif, nuk fle para të tjerëve, nuk zgjohem pas të tjerëve, nuk zdërhallem për qefet e mia lokaleve Tiranës apo rrugëve të botës. Dhe shkurt fare, unë nuk punoj për të jetuar, po jetoj për të punuar. Sikur të mos e jetoja këtë punë si një mision për vendin e sërgjyshërve, gjyshërve dhe fëmijëve, e fëmijëve të fëmijëve të mi si një privilegj të jashtëzakonshëm për të ndihmuar sa më shumë njerëzit dhe kuruar sa më shumë nga plagët e panumërta të shkuar së ti vëndi, së të duroja dot një minutë. Jo më vite e vite për dit e për dit lukunin e faunës larmishme të gjunglës sonë politike e mediatike. As kam lindur në kallëpin politikanit dhe as duat vdes brënda ati kallëpi. Nuk jam dot, po as duat jem politikani profesionist që ka një fytyrë kur ndizën kamerat dhe një fytyrë tjetër kur fiken kamerat. Nuk jam dot as kryeministri tipik, që njerëzit e gjitha kategorive dhe ngjyrave I sheh thjesht si bloqe elektorale dhe e ka profesionalisht të lehtë që t'i lërë më njanë hallet, mendimet, komentet e tyre kur I shkruajnë, por duke vënë re se shumë kujt përgjigjet që u jap atyre që mbledhen fyt, sipas meje pa drejt, jo për mua, po për çështjen. Ju duken ironi dhe arrogancë, aq më tepër në këtë kohë kur ishim si asnjëherë tjetër të gjithë në një vark, ndjehem me faj. Pavarësisht se jam nisur vetëm nga qëllimi I mirë, për të mbrojtur bindjen, sqaruar pozicionin tim dhe të qeverisë në një hapësirë publike, siç është Facebooku, as pak për të lënduar ndokënd, aq më pak për të grindur me atë e këtë, I kërkoj të ndjes, kujdo që direkt apo indirekt mund të kemë bërë pa dashje të ndjehet jo mirë nga komunikimi im pa dorashka. Dhe me që jemi tek Facebooku, duha ta bëj një sqarim drejt që e mori për tërë ata që u ankuan dhe vazhdojnë të ankohen për kompetencat që Facebooku im I mori shtetit. Gabimisht mendojnë se vendimet e kësaj periudhe ishin thjesht postime Facebooku të nalë gjatësisi. Asgjë që unë kam postuar në Facebook s'ka qënë e pa vendosur më parë në rrugë zyrtare, madje shkruar në aktet zyrtare të shtetit, gjatë gjithë periudës së kësaj lufte me Covidin. Asgjë. Faqja ime
thjesht ka shërbyer për ta përshpejtuar dhe zgjeruar hapësirën e shpërndarjes informacionit mbi vendimet e marra hap pas hapi, të cilat për vetë natyrën e kësaj lufte, ashtu si në gjithë botën, kanë qenë të shumta dhe shpesh kanë ndryshuar ditë pas dite. Si do të bëhej kjo vetëm me media tradicionale? Shqipëria sot, duan apo s'duan të përmendim disa, është një histori suksesi në mes shumë pak të tjerave në hartën e kësaj lufte të përbotshme. Do të bëj dhe duhet bëjmë çmos që rikthimi në normalitet të mos na kthehet. Do ta përsërisë pa pushim, larg qoftë në një bumerang. Por normalizimi do vazhdoj. Të hënën në një qershor do të hapim kopshtet dhe qertet. Do të hapim kufit toksor të vendit. Do të hapim qarkullimin e makinave në të gjithë vendin dhe natyrisht edhe plazhet do të jenë të hapur. Por nuk do të lejojmë asnjë subjekt privat, përveç hoteleve, të vendosë çadra e shezlon në hapësirën rënore pa autorizimin e posaçëm që do të dalë këtë ditë, bashkë me formën e aplikimit për subjektet. Kjo do të jetë java e fundit e zonave me ngjyra, e zonave të kuqe, dhe kjo fundjavë do të jetë e fundit me ndalim kalimi për tej kufirit të çdo zone të kuqe. Detajet të premte kur të dalë urdhri zyrtar i autoriteteve shëndetësore dhe kur unë me këtë faqe të shpërndaj sa më shumë informacion mbi të. Ju falenderoj edhe një herë me shumë mirënjohje për gjithçka dhatë nga vetja deri këtu dhe edhe një herë e përsëri ju lutem bëni kujdes. Bëni kujdes tani më kur gjithçka varet nga secili prej jush. Unë dhe kjo qeveri do të vazhdojmë punën ditë natë dhe shumë shpejt do t'ju prezantojmë planin e përgjithshëm të rimëkëmbjes ekonomike, i cili po merr formë me ambicien që jo vetëm të zhdukim pasojat e kësaj kohe dreqi, por edhe dalim më të fortë nga kjo vuajtje e paparashikuar kolektive. Do të investohemi me të gjithë energjitë tona dhe do ta shikoni që ashtu siç qysh prej fillimit të qershorit, do fillojnë të hapen njëri pas tjetrit dhe nënvijim kantieret e rindërtimit. Dhe deri në fund vitit, shumë njerëz të prekur nga tërmeti do të hynë në shtëpi të reja, ashtu sikundër kantiere lagjesh të reja do të jenë të hapura. Ne do të projektojmë dhe realizojmë hap pas hapi edhe një plan investimesh që do të injektojë shumë fuqi në ekonominë e vendit, do të krijojë plot mundësi të reja për punësim, do të zgjeroj frymëmarrjen e organizmit të këtij vendi që është goditur fort, por nuk është rrëzuar. Përkundrazi, si sot viti, gjithë ata kuptojnë se nga kjo goditje ne do të bëjmë më të fort dhe uroj shumë më të mirë me dhe për Shqipërinë. Në mbyllje, më vjen mirë që me gjithë vështirësitë e mëdha të sistemimit të aplikimeve, shpesh të bëra me gabime dhe për këtë shkak edhe të vonuara, janë aktualisht 64.964 individ me emër mbi emër që kanë marrë dy paka lufte dhe do marrin edhe të tretën nga paketa e parë dhe plot 109.664 tjerë që kanë marrë 400.000 lekët e paketës së zgjeruar. Ndërkohë janë shqyrtuar me shumë vëmendje dhe me dashuri mira raste që për një arsye apo për një tjetër nuk i kanë marrë 400.000 lekët. Në radhë parë për neglizhencën e pa justifikueshme dhe të pa kuptueshme të pronarëve të bizneset e tyre, kompani mbi 140.000 dollar xhiro. Nuk do t'i lënë vetëm kurse si. Shumë shpejt dhe ata do të kenë në llogari 400.000 lekët, sepse unë them ata që bëj dhe bëj atë që them. Faleminderit dhe edhe një herë, rrofshi për luftën, durimin, mirëkuptimin dhe pa diskutim, më të mirën e kemi ende përpara. Por duart mos harroni t'i lani sa më shpesh, sepse ai nuk ka ikur.